Vota e 14 majit, i tha krye socialisti Edi Rama, qytetarve të Kolonjës është një rëndësie të veçantë për të ardhme në Shqipëris në arenën tërkumtare. Asnjë vend sot nuk mendot pa miq e pa partner e pa lat. Po ne jo. Për nostalgji, po për nostalgji, mbaja fotografi në dhomë gjumit, po duash në gratës, nuk të pengon njëri. Mbaja di në dhomë gjumit, edhe shikohet në mëngjes kur çohe, shive dhe ndarë para se të flesh, mbylli sytë fëmijëve se mos trëmben, ti japësh vot, e ti thuash botës shikohet se ne nuk pysim fare se çfarë mendon ju, nuk janë vetëm Shtetet Bashkuara. Bashkimi Evropian nuk e ka atë praktik, po s'ka derë të hapur për ata. Nuk i llogarit njëri, nuk ju flet njëri, nuk do di njëri për ta. Është delikja, që nuk lam dy gur bashkë që ta sillim në rrugë mbar, nuk vjen në rrugë mbar, nuk bën. Një tjetër arsye pse zgjedhësit duhet të votojnë Partinë Socialiste është edhe për vetë Partinë Demokratike. Dhe kjo vot edhe për vetë Partinë e Palavdishme Demokratike ka shumë rëndësi që të rivi në vete. Shikoni si janë bërë, kasht e koqe nga të katër anët. Një parti që zihen kush është i vërteti. Ata në fakt janë e njëta gjë si ajo që e ndan përgjysëm. Ke parasysh? S'ka ndonjë ndryshim nga njëri tjetri, po janë shakërdisur komplet. Grave socialiste koloniare u kërkoi që deri në 14 maj të bindin burrat dhe shoqet demokrate që do votojnë për të ardhmen dhe jo për Sali Berishën dhe Ilir Metën që bashkiti duan për hallet e tyre me drejtësinë.